hajnia ma e madhe e votave bëhet mrena partisë. Ose jashtë problem. Jashtë shumë problema, po tash këta i kanë të preferuarit. Unë çka e shoh pozitive në këto zgjedhje, shumë pozitive, nuk mendoj që lideri, do me thonë Enver Hoxhaj, ka në i farë target dhe veçantë të një njëri me thonë hiqja këtije, qitja këtije, hiqja këtije, këte e shofë si pozitive, avu të në? Që përthu që kjo dirijot prej lidera, ma po ndodhë dhe prej... A kanë posë dhe, a kanë posë dhe të thashe dhe zhuti Veselja? Po e kanë bo. Ju kanë thonë mja e këvotat? Ju vetëm ata, më falë, më si mërë veç ata. E ka bo... Po ju se, folëm për liderët, për ndaj për pësë. Gjithë liderët. Dhe që Hoxhaj nuk e... Të gjithë liderët. Gjithë liderët e kanë bo. Gjithë liderët. E të në partive? Gjithë partive. Edhe Albin Kurti? Edhe Albin Kurti. Edhe Isa Mustafa? A më prisën, më s'folë, a i kodë... A i Isa është përjashtim në vete. Lidhët me Ludëkën. Me Ludëkën. Mo Isa e përjashtim në vete. Dhe gjë, i kanë bo klonet e vita, po për qëta u fundus këj vend ku u fundus? Se i kanë bo jaronat e vetë që këta ta mamë si apunez, veç me thonë ha, liderit edhe mësë me aprishit. Pëse se ha qenë Vjosa Osmanit? Ha? Atë ko ka qenë do të tëtë numër 81 nëse zgaboj. Edhe i ka fitur 60.000. Edhe ka qenë luftë me Isa Mustafën, ka marë 60.000, 70.000 votë. Po, nuk kombrën luftë me Isa Mustafën kur këta jënë dakordu që kjo dhe gjo. S'po folë për zetë të fundit, po folë për 2... Po që të kalëgjë edhe të fundit... Nga numri 7 dhe sa ka qenë... Që të tregoj diçka, gjdo herë kur ashtë njeriu që i prinë listës, votohet bashkë me partinë... Jo, jo, zgjedhjet e para fundit... Jo, 2019... Edhe në këtë rast nuk është e sakt, nuk votohet bashkë me partinë njeriu që i prinë listës, nëse vetëvendosja i ka pas 200 e sa mi vota në zgjedhjet e fundit, ndërsa Albin Kurti i ka pas 183.000, po e marrë vesh një shambull për me... Zakonisht, me shpjegu këtë. Jo, saj, numre e partisë plus numre ne pastaj. Po, është i praktik, normal. Ashtë praktik, dhe gjë. Ta shvarët edhe pi fuqisë liderit. Abdulla Hoti, kur ka qenë kandidat për kryeministër, nuk kam ri me shku as afer sa ka marë partia vota, për shumë. Gjë, tash na pofullëm për në diska që unë ndoshta juve mu i mja vësbjegu. Vjedhje makinacionet tila egzistojnë. Ajo është dëshmu, po jo në gjatë nivelin që farë po thuti. Dëmtimi i kandidatëve për deputet bëhet edhe gjatë fushatës kur te elektorati kur bëhen ato 5-shët, këta 5 persona te zoti Kastrati, te partia ku ka aderu zoti Kastrati me cilën ka me garun zxedhje, kemi pas edhe një kolekti intelektuali cili ka qeni paknaqën pas zxedhjeve të fundit, ka qeni zoti Blerim Latifi, ka shprejni paknasit hapën dhe i partijës ti edhe pse ka qeni ka të rgu pra këtë që e thazu dzega që i janë marrë nga partia numërimit, ka qenë kjo që janë përkra personat saktum ose është janë sugjeru elektoratit që mos me votu personin tjetër. Kjo është të vërtet që e kështë.